Një aksident i rënd u regjistrua mbrëmjen e së hënës në Lezhë. Dajsh. Policia njoftoi se rreth orës 20:50 në aksin rrugor Lezhë-Mab, në zonën e Dajçit, një automjet tip kamion i drejtuar nga shtetasi KZ 28 vjeç është përplasur me një motomjet me drejtues shtetasin AT 51 vjeç. Si pasojë e aksidentit, drejtuesi i motomjetit ka ndërruar jetë në spital. Grupi hetimor mbërriti në vendngjarje dhe punoi për sqarimin e rrethanave dhe shkakut të aksidentit, ndërsa drejtuesi i kamionit është shoqëruar në komisariat për veprimet të mëtejshme procedurale.